Ndërkohë, tani e gjithë kjo revolt e jotja, a do të materializohet, është një kuriozitet i madh e jone. Në fakt, pati një premtim të çuditshëm në rrjetet sociale të tua të pak kohë më parë, po prisni në fakt që në zgjedhjet e 25 prillit kishim edhe një përfaqësim të Zhakut edhe politik. Por ke deklaruar që ke hequr dorë. Po, ishin arsye edhe private, më thënë drejtën, unë i kam sqaruar, besoj dashës për rrim të përsërisim ato, ose po dush për në i herë në emision tjetë, vetëm për jetën time private, po që ishin arsye më shumë private, dhe ka dhe një arsye tjetër, Flavio, mënyra se si e kanë krijuar tani këto, se si e ka po ligjet antikushtetuse, reforma zgjedhore, kodi zgjedhor e ka bërë shumë hermetik sistemin, është vështirë, shumë e vështirë për parti të reja, për edhe pse ka shumë dëshirë, ka shumë vullnet, edhe unë do doja sigurisht. Nuk jam e tërhequr, por e rëndësishme për mua është drejtësia, jo pushteti. Sigurisht. Dhe unë do mbështes çdo lloj force që me të drejtë dhe me të merituar, me merit dhe me vota të drejtë, të ndershme, të pavjedhura, të pavlera, do të vinë pushtet. Dhe jam shumë e lumtë. Po? Jo, në fakt jam kurioz për këtë etapë të re në jetën tënde. Sigurisht ti ke qenë gjithmonë e ndjeshme ndaj aktualitetit, por je shprehur në forma më artistike. Tani më të shoh kështu në kufit e aktivistes civile, jo në kufit, por brenda territorit të aktivistes civile të kauzave sociale. Është një etapë e re jetës tënde, ti ndihesh kështu në këto momente? Nuk mjafton më arti, duhet një përveshje më ngjësh sipas teje? Nuk ka as me art, as me paqe. Është momenti i tillë kur sulmohesh, do luftosh. Dhe do përgjigjesh me të njëjtën monedë. Por unë kam qenë gjithmonë aktiviste, kam qenë aktiviste drejtave të njerëzit, kam mbrojtur drejtat e LGBT e komunitetit LGBT, kam protestuar për mos shëmbjen e piramidës, kam protestuar sa herë që më shtën mundësia në shesh apo jo, kam qenë gjithmonë në një farë mënyrë apo jo aktive, dhe përmes shkrimeve të mia besoj se kush është pak, se ka është i breziri që mua nuk më një, më shumë njojnë nga censura, dhe nuk e din se çfarë kam për më parë, po sigurisht është një karrierë të përmjet punës time, po nëpërmjet punës time vazhdimisht jam përpjekur që të bëj një farë, të luftoj për të drejtat e njeriu dhe për të drejtën, për ta mbrojtur të drejtën, për të qenë aty